Bütige. 3 dienterin 16 cm. E kemi veshur kapakun e xhepit me frazelin. Ja, kështu. Pastaj kemi vendosur astarin, e kemi iltisur, pastaj kemi kaluar te gela. Kemi përcaktuar dhe masën e kapakut. Dhe tani përcaktojmë vendin ku do të bëhet xhepi. Shënojmë 2 pikat e largësisë ku do të bëhen filetat e xhepit. Edhe tutte filetat, në basi i kemi ndisur, vendosim shenjat. E kalojmë te geli. Te geli kalojt, fillim mbarim, forcojt. Ka shumë e rëndësishme që te geli të përtojt, fillim dhe mbarim. Ja dhe fileta tjetër. Vlen të përmendet që filetat duhen bërë nga copë e drejta e copës, jo nga pjesa kondra, që do të thotë jenë anës qenarit, sepse është pjesa që nuk të rrihet, nuk e bën xhepin të të rrisi i varur i hapur, por e bën që të qëndrojë stabil. Po kemi copë të hollë, vlen që ta bëjmë me frazelin filetën e xhepit. Ku kemi copë të qëndrueshme, nuk është e nevojshme për ta bërë me frazelin, për arsye se dalin shumë të trasha. Tani, mbasi kemi kaluar te gela, ja këtu duken më qartë nga pjesa e brendshme e xhepit e xhaketës. Bëjmë hapjen. E filetën, ose hapjen e xhepit. Bëjmë shënjën me laps se ku do të kalojë të vitur. Hapja e xhepit. 1 cm larg nga kjo, 1 cm që është pjesa këtu. Pjesa këtu. Ne bëjmë hapjen nga këtu deri këtu, 1 cm për sëri larg. Kjo është hapja që do bëhet. Do të pritet dhe këtu pastaj bëhet gjuza e xhepit, që pritet 1 mm larg nga fundi dhe 1 mm larg nga tepëri. Pritet në pozicion të tjetë, të dy pozicionet. Edhe në pozicionin këtu, kështu, ja. Kështu do të kaloj gëshërë, në këtë pozicion. Dhe jep mundësin që xhepit mos dalë i hapur, i shqepur. Në pjesën këtu duke i larguar të dy pjesët e filetave, bëjmë hapjen e gjuzës. Është shumë e rëndësishme që kjo të mos e kaloj. As fundin e tegelit, as vetë tegelin, tjetë 1 mm largë. E për dhe shosh me kujdes, jo është 1 mm largë nga tegelit dhe nga fundi e tegelit. Dhe kjo e bënd të duket shumë këndshëm fileta. Pozicionin tjetër. Në basi kemi bërë hapje në xhepit, du të shkojmë të hekuri dhe bëjmë hekurosjen e gjuzave, të dy gjuzat, pasrojmë dhe fjetet e përta, të dy gjuzat hekurosen në pozicion të tilë. Këtu dhe këtu. Në basi kemi bërë hekurosjen e gjuzave, bëjmë hapje rafi të filetës. Djerim pjesën e filetës këtu, bëjmë hekurosjen e kësaj. Kjo është hapje rafi. Bëjmë njërën, bëjmë dhe pjesën tjetër,
pastaj, bëjmë pas gjilpër e filetat, që do të thotë. Ja, kështu. Pra, vëjmë pas gjilpërë, tha. Ati ku del gjilpëra, ati futet për sëri. Dhe kjo është një punë që nuk shqepet më. Ngelet këtu. Filetën e bëjmë në madhësin që duam neve, që kemi përcaktuar që në fillim, se në bazë të gelave që kemi bërë, do të dali dhe pozicioni filetës. Bërë, në bazë kemi bërë punën e dorës tek filetat, forcojmë gjuzat. Ja, gjuzat. Kaloj të geli aty ku ka qënë e kurosja. E pa. Oke. Këtë dhe përcimi i gjuzat. Pastrojnë pjesët e tepërta. Fije. Ja. Në njëre. Bëjmë përcimin e gjuzës në anën tjetër. Ekim të fritzat. Ja. Dë filetat. Tani qepi mastari. Për qepi mastarit, ka disa metoda. Përdorim vetë njërë metoda. Kjo është mastari për të dy qepa. Kuptoj që qepa të gjaketave nuk bëhen shumë të thella, sepse du të lejojmë dhe pozicioni ku du të palosit gjaketa. Tek mostra, kapi mastarit, bëjmë të delin e parë, kjo është të delin e parë që dhe vëtëne. Bëjmë dhe një të gjerë të dytë, pra shtuje se aklasi është material që rëshket, hapet fije, tjera. Ta bëjmë të gjerë në dytë, forcuës këtu. Tani, i disim kapaku në qepit. Kapaku që të konë këti qepi është kë. Pjesa e harkuar është pjesa për para. Vendosim këtu, aty ku kemi bërë, shenja. Në shofi me vëmandje, nëse jemi korekte apo jo, nëse këti modeli që këti shkonë këtë kapak, apo diçka më e voglë. Më do në përqente dhe pak më e voglë, ja. Vendosim nga brënda pjesën e ku kemi bërë shenja, në shkumë së dhe, këtu më pëlqenë. Bëm ildisjen të ne, dhe ildisja të bëhet mbi filet, fix mbi filet. Është mirë që gjithdo punë që ju të bëni, të bëni me ildi. Tani, e këthim nga anë atjetër, dhe kapim pjesën këtu të astarit, dhe kalojmë të gelin, tani, dhe këtu të geli do të kalohet, ku është bërë të geli egzistus i filetës. Ja, këtu, këtu në bjullet, pjesa si për me e gjepit. Fiks mbi të gelin.
Qyshte. Tani bëjmë mbylljen e xhepit. Ktu ku është bërë forcimi i fletave. Gjithmonë hekim të plicat, asnjëherë nuk i lëm kështu sepse duken shumë keq nga brenda xhaketës. Mbyllim edhe pozicionin tjetër, pjesën tjetër anësore. Bëjmë dhe një tegel tjetër për fundim të arë këtu, për t'i bashkuar gjitha copat në një tegel të vetë. Okay. Ja, ky është xhepi me filet dhe me kapak. Mund të mbajmë kështu, mund edhe ta mbajmë të kapakun të vendosur nga brenda. Ta gëzoj klienti.